me shpejtësinë, abuzon pra e shkel gazin ndonjëherë? Për pora po, atash jemo, atash e tutje moja. Po, okej, shumë mirë që nuk e bën më. 5-6 muaj po, i kom bota sene. Deri në çfarë shpejtësi arrije? Po, Allah, me të kazu drejtën, 260, 70. E të mersh me... Në pist, besoj, në pist gare. Jo, Allah, në autostradë. Jo, nuk është një gjë e mirë, po. Po, je vedishëm që ke qënë një kamikaz në atë mënyrë, pra mund të shkaktoje lërgë qoftë vdekjen e dikujt ose tënden? Amon e shëmitën e jem dojnë notën. Mbrombi është. Pra, ka qënë e rezikshme vetëm për ty. 23 notës. Po, mund të të pysë, oke, qëfar ndodhi atërë që the, oke, nuk japë më me shpejtësi? Qështë dhe njerë? Qëfar ndodhi që nuk vendoset mos japë... Se ndryshove. Se ndryshove. Jësë, së më pëllqe moja i gjithë me bo. Tanim basi ke paguar, do paguar 70.000 euro dhe mua nuk do më kështë e pëllqyër më si gjithë. Qa me bo, që i vi paguet. Po, vetëm se, jo, me që imi të shpecia. Papi Qullo, nëse ma lejon, me që imi dhe në transmitim, je bërë personaj, do të ketë jam e sigur që shumë djem të rinë të ndjekin. Do doja shumë që ta shfrydzoje këtë popularitet dhe këtë fam pikrish për të athën djemve të rinë që të mos e shtypin gazin. Në këtë studio, në këtë emision, kemi diskutuar për 10 raste që kanë humbur jetën të rinë, 15, 16, 17, 18 vjeçarë, vetëm sepse shkelura i gazi dhe kanë bërë manovrat rezikshme. Kështu që shfrydzoje këtë mundësi edhe, dhe më dhe bëj diçka të mirë për të rinë që të mos e shtypin atë gazin, se 260 është nuk di, dhe më thënë, një bombë në rrugë. Ju thëmë këkajde që shpejtësia së është e mirë, edhe sa të mujë më zvazitin shpejtë. Okej, okej, bëje vazhdimisht, në rrjetet sociale e kam fjallën, me që të ndjekë... Pra, promovoje këtë pjesë pra që mos të jepet shpejt makinës, të respektojnë të gjitha regullat e qarkullimit. Papi Qullo, shumë faleminderi që ishe me ne dhe bravo që ke ndryshuar dhe nga një bad boy e bërë një djalimi, një good guy. Dhe për juve, veshë përshëndes Rënejnën e Mati Larën. Okej. Përshëndetje, faleminderit. Urojmë mos marrësh më gjoba. Urojmë mos marrësh më gjoba. Ishi me Refki Hajzerin. Një apartament në Durrës me 70.000 euro. Imaginoni, 70.000 euro gjoba, por disa për cilave prej 8 vjetësh, kështu që kam shtypjen. Dhe një detaj tjetër, çmimi i madh i bigut është pothuajse këto shifra.